Kjo mënyrë e të bërit opozit me votën dhe shqiptarët. Njerëzit kanë nevojë që të kenë një alternativë të ndryshme komplet nga kjo histori e vjetër. Meta kujton se duke ardhur me këtë gjuhën e forcës, do shtrëngojnë radhët, do kujtojnë të sot tha që unë do jem kryeministri i ardhshëm, se ndërkohë para dy javësh tha që s'kam unë punë me kryeministrin, sot tha unë do jem, qofse s'është Sali Berisha, jam unë. Tha dhe do jem ministri i brendshëm. Qofse bëhet Berisha. Po, nëse bëhet Berisha, tha unë do jem ministri i brendshëm. Po pse do të jetë ministri i brendshëm? Pra ka një val hakmarrëse brenda tij. Ka një val shpërthyese, shpaguese ndaj kujt? Pra ky revanshi i akumuluar shpirtëror tregon probleme mentale nga pikpamja politike, po them, se me pjesën e psikozës edhe psikanalizës nuk merren, jam mjekët ata që merren me këtë punë. Shëndeti mendor është çështje tjetër, nuk dua të merrem me këtë histori. Ka nga ata tani për shembull që janë duke na ndjekur dhe sigurisht apo edhe ata që s'na ndjekin, por që mendojnë për shembull që pse SPAK vetëm drejt opozitës dhe jo drejt si drejt opozitës? Majorancës. Pse drejt opozitës? Kush e caktoi këtë? Jo, ka nga ata, të cilët janë për shembull kryeministri, s'është i opozitar dhe mendojnë pse me Berishën dhe me Metën dhe jo me Ramën apo ministra të kabinetit. SPAK-u ka, unë vetë kam goxha rezerva ndaj SPAK-u, praktikisht. Kam qenë dhe mbetem mbështetës kryesor i veprimit të drejtësisë së re, por formës, mënyrës, se si po procedon, se si po ecën, kam rezervat mëdhaja. Po s'ka nevoj fare, merresh me qes dia e ku digjon. Meru me pasurin e këtyre dhe mbaron historia, kam thënë disa herë këtë gjë. Nuk ka mundësi që një telefon të shndrohet në një vilë, një valigje druri, me cilën ti ka ardhur politik, të shndrohet në pasuri të panumurt. Nuk ka shans. Vetëm në Shqipëri ka ndodhur kjo punë. Mjafton të sekuestrohen, të ballafaqohen të ardhurat dhe me ka fitime, më të thoni. Dhe është e thjeshtë kjo historia. Është shumë e thjeshtë kjo. Ylli Manjani thoshte para dy ditësh, a tre ditësh, që jemi ne vend komunist që të merrim me hetimin, me follow the money, me ndiq paran. Po, më vend komunist jemi, mund të jemi edhe vend komunist. Për drejtën dhe ligjin mund të jemi edhe vend komunist. Në qoftë se është marr pasuri në mënyrë të padrejtë. Është pasuruar në mënyrë të padrejtë. Janë marr përfitime në mënyrë të padrejtë, duke qenë ministra, kryeministra, zëvendësministra, duke u bërë afera me bllokje pa bllokje. Para 10 vjetësh apo tani? Para 20 vjetësh apo tani? Kjo s'ka asnjë rëndësi. Nuk ka drejtësia kohë edhe numra dhe balancë se kush do merret. Drejtësia vepron në mënyrë të ftohtë, me prova, edhe...